gjë e kam shumë me shpirt me e thonë. Se, do është ta një piesë nuk e kanë lexuar apo nuk e kanë kuptuar. Bukuria është element themeltar në Islam. Ka thonë në surën Araf, vishu një bukur për çdo namaz, për çdo falje. Ushqeuni dhe pini dhe mos e tepron. Zoti nuk i don ato që e tepron. Ka arritur dhe ka thonë në Kur'an, flitini njerëzve fjalë të bukura. Në një rast tjetër ka shkuar deri aty sa ka thënë, duroni me një durim të bukur. Piles në një ajet tjetër ka thënë, dhe kur dikush ju ofendon ose ju shan, largohuni me një largim të bukur. Në çdo pore të fesë islame aty ndodhet bukuria, gjë e cila fatkeqësisht një pjesë e muslimanëve ose e muslimanëve e nënvlerësojnë. Shkoi njëri te profeti Muhammed dhe ishte shumë i pasur. I tha, o i dërguar i Zotit, kam shumë pasuri dhe kam mundësi të blej gjërat më shtrenjta, më të bukura, dhe të paraqitem më mirë se gjithë tjerët, por kam një frikë. Tha profeti, çfarë frikë ke? Tha, kam frikë se mos ngjaj mendje madhe. Dhe profeti i tha, jo, Zoti i gjithësisë është i bukur dhe ai e don të bukurë.